Këta banorë të cilët jetojnë në fshatin Hajkobil të komunës së Prishtinës, si dhe shumë të tjerë të cilët jetojnë brenda këtij fshati, kanë hallë dhe probleme të shumta. Si problem kryesor për këto 15 familje që kanë mbetur në këtë fshat, shqetësim kryesor është rruga e pasfaltuar, në gjatësi prej 1 kilometër e gjysmë, e që siç thon ata, edhe pse ka qenë në projekt të asfaltohet, gjendja është po e njëjta. 1 kilometër rrugë mbetet e mbyllur kur dy kryeqytetin edhe Kamenisen ose Dardonën, siç po shprehim tash, siç po thojmë tani, i lënë mbyllura për 1 kilometër edhe këtu kalojnë alamet ministra, alamet qeveritar, edhe nuk e shohin këtë gjë, edhe thuhet se atje shkruhet se është e kryme kjo punë, na kemi vështirësi e probleme. Rruga prej xhamisë sa i ka bëjë deri në lëmsenit pa asfaltuar. Por do të më çarkullojë peshin edhe vetë çfarë është. Deri këtu kanë ardhur me asfalt prej komunës Kamelinjës, që rrug fshati Hajkobil, këtu kanë u ndërprej, deri të gjami një është pa asfalt, po të dhe vetë. E kene shumë bështirë, hajde gjatë dimrit, që shfunksionon? Po gjatë dimrit funksionon që me kere të ula, kush ka kere, po i rinë gati për komune e cilin vazhdimisht. Banorët e këtushëm edhe për kundër kushteve të vështira që i përshkruen brenda aktiv fshati, janë të vendosur që të jetojnë në vendin e tyre. Por, si që thonë ata, organet gjetëse janë të obliguara të kujdesen për këta banorë të cilët jetojnë në përvise malore. Na jemi të vendosur, të arruajmë këtë vend, peshini demarkacioni sa ka, sa pasil probleme edhe në kuvend, edhe na jemi në biku fitare, edhe ne do të ambrojmë këtë. Neve duhet më na falenderuë qeveria që po jetujem këtu, po qëndrojmë këtu. Falenderit për kuvendit komunal që na i ka shtrua rrugë të pati, rrugë në Kubza, nësa nuk janë, ku me ditë, sot nivellit, po janë falenderit shumë. Për këtë arsye, duhet që kuvendit komunal edhe qeveria qëndrojëre të marrë hapa në njërë që jetë na mundësoj një jetë pak matë mirë, matë lundën, edhe që të këthehe njerëzit, ju peshin qëfar bukurie, qëfar natyre, qëfar freskije, Kosova në kovën shumë për me humë. Përveç problemeve me rrugën, banorët e fshatit Hajkobil thonë se në këtë zonë malore nuk ka as rjetë ujësielësit, rjetë kanalizimit dhe problemet me energjinë elektrike, si pas tyre janë të pa evitueshme. E pam pra se si jetojnë banorët e Hajkobilës, dhe çfarë do të bëhet për rregullimin e infrastrukturës në këtë vend, po e përmend edhe një herë se flasim me drejtorin e infrastrukturës së komunës së Prishtinës, Hysen Durmishin, që e kemi këtu në studion ton. Mirëmëngjesi drejtor. Mirëmëngjesi. Banorët e pam që në një farë mënyrë ishin falendërues ndaj punës që ju keni bërë atë sa keni pas mundësi. Megjithatë, kërkesat e tyre janë më të mëdha, që të kenë rrugë më të mira, meqenëse se këta banorë thanë se janë të vendosur që të jetojnë në vendin e tyre, të mos dalin krejt në qytet. Ky ka qenë edhe qëllimi kryesor kur ne si drejtori e infrastrukturës e kemi hartu planin e veprimit për vitin 2015. Një pej pikave kryesore ka qenë kthimi i banorëve në fshatrat e Prishtinës, sepse vërtet ka edhe kushte ideale për investime atje, sidomos në fushën e Blegtorisë dhe të Pemtarisë, por edhe është vend jashtëzakonisht i bukur dhe po që se do tjetë infrastruktura në regull se cili qytetetar me dëshirë do tjetante më shumë në fshatë sepse është afer, janë afer për Prishtinës. Kësa historie të cilën e pami mungën edhe një piesë, mendoj që të investimeve që ne i kemi bërë gjatë vitit 2015 në Hajkobil, është e vërtet që kjo rrugë për 1 kilometër e gjysmë është në gjendjen e tillë, kam bete pa përfunduar, por kam bete pa përfunduar që shumë vite. Atje është bërë një projekt prej ministrisë dhe nuk kanë arritur që ta përfundojnë komplet rrugën, për shkak të problemeve që i kanë pas me banorët e fshatit Hajkobil, të cilët nuk janë pajtuar në atë ko me trasen që ka qenë si pas projektit, sepse ka hynë për shumë prona private, dhe ata kanë, banorët kanë kërkuar që rruga të shkoj andej ka qenë rruga e vjetër. Dhe s'ka pas mundësi që të shkoj rruga andej? Dhe në atë ko, dhe më thonë, unë pas diskutimeve që i kam bërë me punëtor që i kam atë vjetër në drejtori, dhe më në bëtë fjalë për qërvisin e kaluar, ministria ka shpër pas tenderin për ndërtimin e rrugës, ata e ka ndërtu rrugën, ka participu edhe komuna,
Dhe për këtë pjesë nuk e kanë ndryshu projektin dhe kanë mbetë pa përfunduar. A është kjo ndoshta dhe arsye pse banorët thënë se në projekt figuron që rruga është e përfunduar? Sepse projekti ka qenë në tërsi, por ata nuk e kanë përfundu për shkak se nuk e kanë leju banorët që të bëtë rruga ndej ka qenë e projektuar, sepse kanë ndoshur që rruga të shkoj ka qenë rruga e vjetër. Po është në rregull të thotë që të mbetet më pas të mos bëhet asgjë. A duhet ndoshta që të bëhet zgjidhje, qoftë ka rruga e vjetër, qoftë nëse është e pamundur sepse ju jeni më kompetent dhe e dini se nga duhet të bëhet rruga? Natyrisht. Që të bëhet diçka tek ata banorët? Natyrisht që duhet bëhet zgjidhje. Domthonë ne kemi trashëguar shumë probleme komunë të Prishtinës që kanë filluar projekte dhe nuk janë realizuar për shkak problemeve banorë. Shumicën prej tyre i kemi zgjidhur në diskutim me banorët. Kur të ulesh dhe diskuton me banorët dhe ja shpjegon pak edhe në mënyrë profesionale pse nëse është pjerësia shumë e madhe ka qenë rruga, ndonë të kaluarën ajo rrugë është përdorur me përçerre, me kuaj, dhe tani aty duhet bëhet asfalt dhe kushtet teknike nuk e lejojnë një pjerësi të tillë, po t'ja shpjegojmë, kuptojmë dhe do të gjendet një zgjidhje. Këtyre banorëve si u keni shpjeguar? Jo, me shumicën prej tyre kemi shpjeguar sepse ne atje jemi duke i ndërtuar të gjitha rrugët e lagjeve të Hajkobillës. Domethënë, shumicën prej tyre i kemi përfunduar dhe tash mbetet vetëm rruga kryesore, pra fshati Hajkobill ka marrë një pamje tre në vitin 2015. Deri të shtëpitë të tyre i kanë rrugët e shtruara, po vetëm rruga kryesore ka kanë. Po, ju mungon pjesa tjetër. Pjesa tjetër. Jo, do të thotë nuk është rasti sepse i mungon. Zakonisht në këto kronika ne i paraqesim ato probleme. Është qartë. Por vetëm për opinionin publik po dua ta shpjegoj. Po, banorët tanë janë është investuar në këtë fshat. Të gjitha rrugët e lagjeve janë tash në përfundim të sipër dhe ka mbetë kjo rrugë. Dhe unë kam diskutuar edhe me banorët edhe për këtë problem. Por pasi që ka qenë investimi i ministrisë, ne kemi prit mos ministria po e përfundon projektin të cilën ata e kanë pas. Në të kundërtën, ne do diskutojmë prapë edhe me ministrinë që ta bëjmë një ose një investim të përbashkët, po ta ndryshojmë projektin nëse ka nevojë. Ose do ta marrim përgjegjësi ne si komunë që ta përfundojmë, sepse këto rrugë që lidhin komuna janë në përgjegjësi të ministrisë e jo të komunës, sepse janë konsiderohen si rrugë regionale. Ashtu pra, e përmend dhe banorët që këto thanë kalojnë alamet ministra, alamet qeveritar, mirë po nuk po ndërmerret diçka më shumë. Ndoshta një iniciativë juaja edhe në bashkëpunim me ministrinë do të ndikoj që kjo zgjidhje të bëhet më e shpejt? Po, unë kam pas disa takime me ministrinë e transportit dhe kemi diskutu për disa investimet për bashkëta për shkak se buxheti komunës Prishtinës është i vogël për kërkesat shumë të mëdha që i kemi prej qytetarëve dhe ata më kanë premtu që i kanë dhënë një fond prej 2 milion eurove për bashkëfinancim me komunën e Prishtinës për projektin komunën e Prishtinës. Për gjitha projektet? Po, dhe tani ne do të ulemi dhe do të renditim prioritetet për këto 2 milion që do të investoj ministria dhe një pjesë do të investojmë ne si komunë dhe mund ndodhë që të miremi vesh që edhe ky projekt jetë në kuadër të këtij bashkëfinancimi, por para prakisht duhet të diskutojmë me banorët që ta bëjmë një zgjidhje që të mos kemi probleme atje, sepse informata që i kam unë ka qenë problem jashtëzakonisht i madh në kohën kur është tentuar të përfundoj kjo rrugë. Ka pas edhe rrahje të banorëve atje për probleme pronësore. Po kjo ka qenë më herët, do të thotë dhe më nuk keni ndonjë informatë nëse kanë ndryshuar ndonjë çasje atyre banorëve apo diçka. Ata janë banorët tani janë shumë të interesuar që të përfundojë kjo rrugë, por do të ulim edhe ta bëjmë një zgjidhje që është e pranueshme edhe për banorët, por edhe në aspektin profesional teknik, domethënë të rrugës ti plotësoj spaku konditat. Po, nuk dihet do të thotë ende nuk paska diçka më konkrete nëse në vitin 2016. Unë besoj jam shumë i sigur që vitin e ardhshëm kjo rrugë do të përfundoj. Qoftë me ministrinë, qoftë vetëm ne si komunë, sepse është e pa kuptim 1,5 km që i lidhë dy komuna të mbetet. Nuk është një gjatësi shumë e madhe që të mbetet ashtu. Po, aty u përmend se mungon sigurisht edhe rrjeti i kanalizimit, e ujësjellësit, e probleme me rrymën, do të jenë ashtu të kompletuar edhe këto pas rregullimit të rrugës, do të... Po, shef, atje ka probleme me kanalizime, janë lagjet e shpërndara, ka pak shtëpi. Po, që është të vështirë të... Dhe për ta bërë një rjetë kanalizimit në tërsi, është e kushtueshme, ne kemi fillu, si vjetë kemi bërë
30 rjetet kanalizimeve në komunë Prishtinës. Na kemi probleme të shumë të theksume me kanalizime në qendër qytetit Prishtinës. Dhe është çështje e prioriteteve, dhe më thonë, jemi mundu që infrastrukturën rrugore ta qojmë në përfshatrat e Prishtinës, në Shumicën, i vjen radha dhe këtyne problemeve të kanalizimeve pak ma vonë, do ta kuptojnë edhe qytetarët se shumë kemi probleme me kanalizime, sidomos në pjesën urbane të qytetit. Po, kështu që ndashta ata, po që se përfitojnë rrugën për kanalizime dhe për ujësjellësin, do të presin edhe pak. Edhe mund të presin. Po. Mirë, jemi në fund të vitit, e dim se keni punuar dhe gjatë këti viti, disa thonë se keni punuar shumë, disa thonë se keni punuar më pak, me gjitha të përmendim disa nga projektet më të mëdha të cilat i keni realizuar. Po, kjo çështja a kemi punuar, a s'kemi punuar, është mas mirë, ti e vlerësojnë qytetarët me dalë me i pytë në teren. Unë mendoj se si vjetë, planin të cilin ne kemi pas në fillim të vitit, planin e veprimit të cilin ne kemi pas, ne kemi realizu më shumë se 90%. Dhe thonë, mendoj që është një vit jashtëzakonisht i suksesshëm në aspektin e infrastrukturës rrugore. Nuk ka fshat në komunën e Prishtinës në të cilin ne nuk kemi investu si vjetë. Pra, edhe investimet nuk kanë qenë selektive, po kanë qenë gjithë përfshirëse. Në të gjitha fshatrat e komunës Prishtinës kemi ndërtu rrugë, kemi ndërtu kanalizime. Kemi 104 kontrata të cilat i kemi pas gjatë vitit 2015. Nuk ka asë një vit në komunë Prishtinës që ka pas investime katë shumë. Dhe me të drejt në fillim të vitit si qeverisje, si ekzekutive, kemi zgjuajtur si vit infrastrukturës rrugore Prishtinë. Gjithashtu edhe në pjesën urbane kemi pas shumë projekte. Një pjesë e tyre kanë përfundu, një pjesë e tyre janë ka përfundimi dhe një pjesë e tyre do të na mbetet për pranverë, për shkak se nuk janë tenderu me vones, shumë në pjesën e dytë viti dhe nuk kanë arritur të... Por e dim që ende ka nevoj shumë në Prishtinë dhe rrëtin kuptohet që të ponohet. Natyresht që ka nevoj shumë, mirë po, qytetarët do të adinë se si vjetë në komunë Prishtinës janë investu 18 milion euro në infrastrukturë. Në sit 2-3 vite mi bo bashkë, nuk ka investime sa këtë vetë. Dhe sidomos, po them, në përfshatra është më letë mi realizu projekte se nuk ka shumë probleme, nuk ka qarkullim të malë të automjetëve, nuk ka shumë probleme pronësore. Punimet janë më të leta. Po, dhe atje ne kemi bërë shumë rrugë në fshatrat e Gollakut dhe vërtet janë bërë rrugë edhe kualitative, qytetarët janë shumë të knaqën, po edhe në zonën urbane, sidomos këto probleme që kemi pas me plane rregulluese, jemi detyru të bëjmë rrugë me kupzat betonit, po thuj se në gjitha lagjet e Prishtinës tani kemi bërë shumë rrugë me kupzat betonit, duke i zgjidhur paraprakisht problemet me kanalizimet. Na kanë mbetë 3 lagje në të cilat ne nuk kemi investu këtë vetë, qëllimisht, deri sa të përfundojnë komplet projektet e ujësjellësit regional Prishtina, të mënyrë që kur të fillojmë investimet atje, të mos kemi më probleme me prerje të rrugëve. Sepse po ndodhë shpesherë që të asfaltohen dhe më pas edhe njerë të bëhen prishit e tyre. Nëse mund të flasim pak edhe për lagjën kodra e trimave, ka bukur shumë ankesa nga ajo lagjë që na vinë gjithë ditë në programin tonë. Po, çfarë është bërë aty dhe ka shumë punë? Edhe në lagjën kodra e trimave, ne i kemi tre kontrata tash të nënshkrua. Në më thonë, jemi vonu pak me kodrën e trimave, sepse i kemi pas motin ne, kemi pas lagjën e spitalit, ku i kemi në vishnë lagjën e spitalit janë 43 rrugë, të cilat shumica këtyne tani kanë përfundu. Kemi pas komplet Kalabrin, Projnë e Njelmët, Arbrin, dhe tani i kemi 3 kontrata në kodrën e trimave. Të gjitha rrugët të cilat janë të pashtruara në kodrën e trimave, prej Gjamislapit, e dejtë rruga që shkon për Gazimestan janë të tenderuara. Si vjetë, do të mundohemi disa për tyre, pas e që janë nëshkru kontratat, të trajtojmë me zhavër, të bëjmë të kalushme, sepse jemi në sezon të dimrit. Por, meni herë, në pranverë, si të fillon sezona e ndërtimit, kodra e trimave është do tjetë kantier ndërtimi. Pra, të gjitha rrugët janë të tenderuara dhe ka gjysma e vitit të arshëm, nuk do të ketë rrugë në kodrë trimave të pashtruar dhe nuk do të ketë kanalizim të parëgulluar. Se edhe me kanalizim e mirë që e përmendat aty ka ankesat shumë ta. Mirë, drejtori, besoj se keni dhënë shpresat mira për banorët e Prishtinës në përgjithësi, sepse
Ankesat janë më të mëdha kur dihet fakti se jetojnë në qendër, në kryeqytet dhe kërkesat natyrisht janë më të shtuara nëse veç krahasohen edhe me komunat e tjera. Faleminderit shumë, suksese në punët në projektet e ardhshme që do t'i keni. Faleminderit shumë për juaj.